빛. 빛. 할라. 잭, 그 예, 블라. 야, 가 të protesta që qunë këndër qeveris. Kë vetë dunë dhe vetë shkenë që të protesta, bine moj ke fjallim këndër qeveris dhe vetë të dojë. Qa po ma, diçka? E se më ka diçka. Qështë të tjekë zgjellë dhe Bobin, hajtë s'pe diçka. Qa së dojë, bre? Qa të fete se dojë, ta shki, së dojë, këtë ta shki. Më qenë flutra të mbarë. Flutra të mbarë, kja unë në flutra. Do të mingu këta të ujtja, veç hajtë që atë kryen vete mikro. Rëzënë se kjo është kryeminister me huje, e ja kanë morë të kujti noti që. Normale daj, normale daj, se kë karakter në. Highlight zone. Du, du, du. Në sanën e së po mëj me kuptu, së në po më hinë kry. O, që, nëjse, në sanën së po më hinë kry.